Mbi 110.000 raste të reja me HIV AIDS u zbuluan gjatë vitit të kaluar në kontinentin ton, ku 98 për e tyre janë në Shqipëri, thuhet në raportin më të fundit të organizatës botërore të shëndetsis. Dita botërore kundër kësaj së mundje një djetori e gjenë Europën me një total prej 2.4 milion të prekur me këtë virus. Në krahasim me vitin 2021, është shënuar një rritje rasteve me 4.2%, por po të krahasohet me vitin 2019, rastet janë ullur me 20.5%. Me zbulimin e kurave për të luftuar këtë virus, vdek shmëria e të prekurve ka pësuar rënje me 24.1% në krasim me vitin 2013, kur pati 1.373 vdekja. Në total për vitin 2022 ka ndëruar jetë në rajonin e Europës 767 persona. Si pas të dhënave të raportit, mbi 90% e infekcioneve janë si pasoj e raporteve seksuale, ndërsa 5.9% lidhet me përdërimin e drogës në rrug injekcioni. Në raport seksojt se faktor që ka kontribuar në rritjen e diagnozave në vitin 2022, përfshin dhe rifilimin e shërbimeve normale të testimit pas pandemis COVID-19. Në raport përmendet gjithashtu faktis se për balë këti infekcioni nuk as pako për të umbur pavarësisht për parimeve në trajtim. Ndaj jo bëshë thot se sfide rëndësishme mbetit identifikimi dhe trajtimi rasteve për andalimi infekcionit dhe zjerimi aksesit në testim, theks të veçant o bëshë edhe faktit se duhet të punohet më tepër për zhdukin e stigmës dhe diskriminimit të vazhdueshëm të lidhur me hivin që i pengon njerëzit të kërkojnë diagnoz dhe kujdes.